Namën me të hije në keni një, keni një për të qëpar traktori u kumë. Edhe zatetet me i dërnisak në dërnisa pa ditë për trakti i kur gjë hish. E ju ko të përdat me gjithë shka. Edhe i gjonë dë... Kush e mbaj kë kualë të mirë këtu të ju... Pëtëvërës, no. Pëtëvërës, një për pëtëvërës dhe... Dhe në bjasit morte. A i dërnisa ku ishë bëmbak për jam zaforën. A i e si e lara zë, o la dytë më shonë, la dytë më shonë. So për i leqë i ka shtrajt, bë. Kojt i për i drenise, kër e te që për i drenise, dite që pëdojnë ka me bollam. Përsh akur unë e tha me majt mija, që shë ma një ju, tha, me një sejrë e nëzirë. Që shë me nëzirë, tha, katër erë, tha, në sejrë në të pjellë. Për i lësa adaleti, më, se njëm rishë shpinën më shkodhë. A tja ta kual të bleqë, bu, si surkullat që. E të trëllën atë dërë në cokënë. Ja, ble. Vjen, e ja. I dërë lajë për pora, është e mirë, ju pas allan të kuce. Pelush me kulancinë. Sa bërë? Dhe i kanë zarë ku, ku pas të b***. Kretë pëllë atë bëbë salil, të e kësha blibës. O kodaj. Ka dalë bravë lasë ti nuk e dinë që është shpuna. Shpuna, lajlelija, lajlelija. Që ke qitë në unë ka? Ty u ka në rako, ka shku, ka e kësë në rako. E nuk u në arke. E kërë qëtë? Qërë basta, unë full me njeri. Me cilën njeri. Pasha zëvë të thëmë ka bubinë, kërë anë njeri. Ka thonë katër herë se e në pjellë. Mo më bërë basta se lepur me kohë shpjotë. Dëzgosh. Dëzgosh. Nuk e kishë pas përët një anë të në shetë tukë. Në të nëjtë besë për dole ka indikatin e furt. Kishë i tukë në mi ble pille. Delt mërë tjetër. Aje si jala. Thamë si ja këshitin i vëllohë, tem një pëllë, thë po. Shtrajt bëja kësha shita, vëllohë, me zërë, si ja kom shita. Jena morë veshë, bëtë. Edhe qartët puna, të tha, që ju shbërtaj kështë bobinë, kuran për pëllë, zëvë, të patë vërë, më sloshtë. Ka je, të tha, ju më vëllohë atina, këdhë, ma pëdoza. Qërë mi ka tha, ti nuk e dinë. Thana lopi, tha, pëdote me trekti, tha. Nuk të komë bon për i pasha të rginodhin se të të herë përë. Shkurë!